Projekt ligji për shërbim në forcën e sigurisë së Kosovës është votuar me 96 vota që të gjitha për. Deputetët e Kuvendit të Kosovës votuan edhe projekt ligjin për FSK-n me 98 vota për dhe atë për Ministrinë e Mbrojtjes për të cilën kanë votuar 101 deputet. Kryeministri Ramush Haradinaj deklaroi se me të tri ligjet FSK-ja do ta ketë detyrë mbrojtjen e integritetit territorial të Kosovës. Të trija ligjet e kanë një detyrë, pra një funksion, është mbrojtja e integritetit territorial të Republikës së Kosovës, mbrojtja e qytetarëve dhe komuniteteve të Republikës së Kosovës, pra dhe komuniteteve, mbrojtja ushtarake civile dhe pjesëmarrja në operacionet ndërkombëtare. Para shqyrtimit të çdo projekt ligji foli ministri FSK-s Rustem Berisha. Ai tha se FSK-ja do të ndërrojë emrin në momentin që krijohen kushtet e favorshme politike. Është më rëndësishme theksohet se në momentin kur të krijohen kushtet e favorshme politike, vendimarrëse ne do të vazhdojmë që edhe të procedojmë ndryshimet kushtetuese që të ndryshohet edhe emri i Forcës së Sigurisë së Kosovës. Të tri projekt ligjet u përkrahen një zëri nga partitë politike përpas listës serbe. Shefi grupit parlamentar të LDK-s, Abdullah Hoti, foli në shqyrtimin e projekt ligjit për Ministrinë e Mbrojtjes. Dëgjojmë zëra nga fshinjë verior kundër ushtrisë Kosovës. Është e qartë se vetëm ata që janë kundër NATO-s janë kundër mandatit të ri që duhet të ketë Forca e Sigurisë së Kosovës. Nga PDK-ja, Fatmir Xhelili dha mbështetjen për projekt ligjin për Ministrinë e Mbrojtjes. Po njerëz të Partisë Demokratike të Kosovës në topa të ndryshme kohore kanë kontribuu prej formimit të QK-së e deri të transformimet tjera. Kështu që nuk ka nevoj për nëjë retorik rajokse. Deputetin nga radhët të VV-së, Recep Selimi, në shqyrtimin e projekt ligjit për forcën e sigurisë së Kosovës, tha se ka mjaft punë në mes të dy leximeve. Se kush ka humbur shanse, kush ka sjellë shanse, janë ata të cilët pikërisht në vitin 2014 kanë dashur që këtë çështje ta fusin në pazar me Serbinë dhe kemi bërë shumë mirë që se kemi futur këtë çështje në pazaret e tilla. Shefi i grupit parlamentar të AK-s, Ahmet Isufi, gjatë shqyrtimit të projekt ligjit për Ministrinë e Mbrojtjes, tha se Kosova po tregon vullnet për antarësim në NATO. Kosova në partneritet me bashkësinë ndërkombëtare tregon vullnetin e vet për inkuadrim në NATO dhe BE dhe në mekanizmat të tjerë ndërkombëtar. Por kundër këtyre projekt ligjeve ishte lista serbe, e cila lëshoi seancën në kohën kur po shqyrtohej projekt ligji për Ministrinë e Mbrojtjes. Shqiptarëve e serbeve ju duhet zhvillim ekonomik e jo militarizim. Ky ligj nuk është vetëm në kundërshtim me interesat e serbeve, por edhe të shqiptarëve. Të rinjet nuk dalin nga Kosova që nuk ekziston ushtria, por pse nuk ka perspektiv në këtë vend. Ne nuk do të gjuajmë gaz lëcjeles, por do të alëshojmë seancën, për shkak se kjo nuk intereson askujt, e sidomos serbeve. Në kohën kur po shqyrtoi projekt ligji për FSK-n, deputeti nga radhët e vetëvendosjes pati një pyetje për ministrin e FSK-s Rustem Berisha. A do të merrni ndonjë nëndetse se presidenti jonë në burë kur po del në për ujra me motoskafa shumë të pasigurt, mos do të mja kryu dhe ati nëjë farësigurie pak matë madhe, nëjë nëndetëse matë madhe, nëjë... A e keni mendu edhe këtë aspekt? Se në për jahta, në për maltëzi, me pasodhin po tut në përzohen, mos... Tri projekt ligjet, ai për Ministrinë e Mbrojtjes, ligji për FSK-n dhe ligji për shërbim në FSK, do të shqyrtohen në të gjitha komisionet parlamentare për të plotësuar me rekomandime, e pastaj do të procedohen për lexim të dytë në seancë plenare. Nga fatet procedurale të para